Qeveria e përkohshme do të ketë si udhëheqës suprem një klerik të linjës së ashpër sunite, dhe shumë larg imazhit të asaj që donin t'i ofronin botës, si një qeveri e moderuar, një kabinet pa gra, me burra ekstremist dhe me të kaluar kriminale. Maulavi Haibatullah Akhundzada, 55 vjeç, është udhëheqës i grupit radikal fundamentalist. Ai vu në këtë post në maj të vitit 2016, disa ditë pasi udhëheqësi i dytë i talebanëve, Mullah Akhtar Muhammad Mansur, u vra në një sulm të Shteteve të Bashkuara me dron në jug perëndim të Pakistanit. Në udhëheqjen e Akhundzadas, talebanët shënuan fitore diplomatike dhe ushtarake, një ndërto marrëveshje e Dohas, e cila parapriu tërheqjen e trupave amerikane dhe të NATO-s nga Afganistani. Mullah Muhammad Hasan Akhund, një prej themeluesve të grupit në fillim të viteve 90, i cili ka shërbyer edhe si ministër jashtëm dhe zëvendës kryeministër gjatë regjimit taliban në vitet 96-2001, është zgjedhur kreu i qeverisë së re dhe do të mbikëqyrë çështjet e përditshme. Mullah Abdul Ghani Baradar është një prej bashkëthemeluesve televizjes dhe drejtuesi i tyre politik dhe do të shërbejë si zëvendësi i parë i Akhundit. Ai është iniciatori i marrëveshjes së Dohas dhe një nga figurat kyçe dhe më të ashpra të talebanve. Ai u lirua nga burgu në 2018 me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara. Maulavi Hanafi, një figurë e lartë e talebanve që ka qenë pjesë e ekipit negociator në bisedimet e paqes në Katar, është emëruar zëvendës i dytë i Akhundit. Mullah Muhammed Yaqub, djali i liderit shpirtëror të talebanve, Mullah Muhammad Omar, është emëruar ministri i mbrojtjes. Yaqub, i cili është rreth të 30-tave, ka mbikëqyrur operacionet ushtarake në 13 provincat jugore dhe perëndimore, pavarësisht se nuk ka eksperiencë të madhe në fush betej. Sirajuddin Haqqani, lideri i Rrjetit Haqqani, i biri liderit radikal islamik Jalaluddin Haqqani, që është një fraksion i fuqishëm i talebanve, do të shërbejë në postin e ministrit të brendshëm. Ekspertët thonë se ka lidhje të ngushta me Al-Qaidën, dhe Shtetet e Bashkuara kanë ofruar 5 milion dollar për kapjen e tij. Amir Khan Mutaki do të shërbejë si ministër i punëve të jashtme, ndërkohë që Sher Muhammad Abbas Tanegzai, një lider kyç taliban që ka punuar si i dërguar diplomatik, është emëruar si zëvendës i tij. Zabiullah Mujahid do të shërbejë si ministër i informacionit dhe teknologjisë. Ai është bërë te jetë i njohur së fundmi pasi ka drejtuar shumicën e deklaratave për median për talebanët që në momentin kur ata morën kontrollin e vendit.